Çmimet e energjisë elektrike ndikuar edhe nga kriza në lindje kapën çmime rekord, pra tarifa rekord nga 300 deri në 500 euro për megavator dhe ky fakt futi në panik bizneset, të cilët tashmë duhet të për pak kohë do dalin në treg të lirë për të siguruar vetë energjinë elektrike. Paralelisht kjo situatë nxiti pra që shumë biznese i drejtohen investimeve në panele diellore apo që një ndryshe panele fotovoltaike. Në këtë pjesë të emisionit do të të flasim me një nga bizneset në vend i cili ka bërë një investim të tillë pra në panele fotovoltaike, cila është lëvizjeshmëria e këtyre investimeve dhe çfarë ka rezultuar pra sa ka kursyer ai në raport me energjinë elektrike që paguante para këtij investimi. Do të flasim në studio me zotin Fatos Çerenishti që është përfaqësuesi i kompleksit Fafa, pra që është i përqendruar në hoteleri turizëm. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Ekozon. Faleminderit dhe për ftesën dhe për mundësinë që më jepni për të folur për këtë gjë. Zoti Fatos, kur e keni bërë ju një investim të tillë dhe pse e morët një vendim të tillë? Mendoj që energjia elektrike në kostot e hotelerisë është një zë shumë i veçantë dhe është një, domethënë, ku buxheti për këtë lloj shpenzimi që bën kompleksi është shumë i rëndësishëm për ne, kështu që po bënim disa kohë që kërkonim që të investonim në fotovoltaike, por pa një eksperiencë të mëparshme, kështu që ishim çik skeptikë si fillim. Dhe vitin që kaloi unë me një kompani që merresh me këtë prodhim, që merresh me implantin e prodhimit të energjisë elektrike, bëra një kontratë 200 për prodhimin e 200 kW, domethënë energji elektrike për prodhimin e 200 kW. Ky ishte një implant i vogël për arsye, për shkak që hotelet e mia kërkojnë rreth 2 mega implant për prodhimin e energjisë elektrike. 200 ishte pa përfitim, megjithatë unë e provova që ishte një gjë shumë pozitive, e instalova fillimisht në një nga hotelet e mia. Edhe pati gati 40-50% të faturës, e përgjysmoi faturën e energjisë elektrike, kështu që aktualisht kam bërë edhe 700 kW të tjera. Edhe mendoj që muaj mars është, domethënë, që është futur në punë, domethënë, dhe i bie që të shoh ato rezultatet muajin tjetër. Është sigurisht që është një thash që është një eksperiencë e re për mua dhe nuk di, por fakti 200 kW e parë më nxitën mua që të investoj përsëri në këtë fushë për ta zgjeruar. E kuptoj. Zoti Fatos, a mund të themi se pak a shumë sa kushtojnë investime të tilla për gjithë ata që na dëgjojnë dhe mund të jenë të interesuar për të bërë të tilla investime? Kjo varet nga kapaciteti instalues, kuptojnë. Sigurisht do nga kapaciteti, por 100 mega mua ka kushtuar 67.000 euro, që është goxha, do të thonë investim fillestar, por për shkak që ky lloj investimi kthehet për 5-6 vjet, do të thonë është një super gjë pozitive, sepse garancia e këtyre implanteve është deri në 20 vjet, do të thonë thashë është eksperiencë e pa provuar nga ne, por me sipas kontratës që kemi bërë me kompaninë që na ka instaluar implantin, mendojnë që për 20 vjet ai do prodhojë, dhe nëse ky investim del për 6-7 vjet, 5-6 vjet, do të thonë do jetë një super, i bie që 14-15 vjet, do të thonë implantin do punoj për hotelin tim, kështu që mendoj që është një investim shumë i mirë, shumë pozitiv. Okej, po me këto tarifa, zoti Fatos, logjika ta çon që jo të gjitha bizneset mund ta kenë mundësinë ta bëjnë këtë lloj investimi dhe ta instalojnë. Kam përshtypjen të mos së shumti mund të jenë të interesuar apo mund ta përballojnë bizneset e mesme të mëdha apo jo. Sigurisht që është goxha investim fillestar, është flasim për goxha lekë, kështu që shumë biznese nuk e kanë dhe mundësinë, por duke folur këtu duhet të përqendrohemi çikte pjesa e shtetit, qeveria duhet të fokusohet te kjo pjesë, te këtë lloj biznesi që duan të investojnë në këtë fushë, pasi po flasim për një energji me zero ndotje në ambient, kështu që duhet ta stimuloj biznesin për të investuar në fushën e fotovoltaikeve. Mendoj që është shumë vërtet që shumë biznese nuk e ka mundësi, mendoj që shteti duhet të ndryjë te pjesa e kreditimit për këtë lloj investime, të dalit si u bë garancia sovrane, domethënë të dalë garanti bankat e nivelit të dytë për investimin në këtë fushë. Është Shqipëria, siç dihet, domethënë është një vend i bekuar, domethënë nga matjet që kanë bërë specialistët, është rreth 283 ditë, 283 ditë me diell në Shqipëri, kështu që
sepse dihet që këto prodhojnë shumë, prodhojnë energji elektrike kur ka diell, domethënë dhe Shqipëria e ka këtë mundësi, kështu që mendoj që është një nga investimet më të mira që mund të bëjë biznesi në për prodhimin e energjisë elektrike në mënyrë individuale. E kuptoj. Megjithatë, zoti Vatos, ju e keni gjetur le të themi një lloj mbështetje apo se çfarë marrëdhënie keni pasur me sistemin bankar për të bërë këtë lloj investimi? Sigurisht unë jam duke kam folur me disa banka, domethënë kam gjetur, domethënë më ka kredituar një bankë, domethënë. Dhe jam i kënaqur deri tani për sa i përket por thashë nëse shteti do të dalë garant, domethënë te bankat e nivelit të dytë për këtë lloj investimesh, atëherë do të ketë një fluks investitorësh, biznesmenësh, domethënë që do investojnë në këtë për instalimin e këtyre lloj impianteve, pasi thash që janë impiante me zero ndotje në ambient, që është shumë e rëndësishme, domethënë duhet të flasim për energji të pastër. Dhe gjë tjetër pozitive është çka kam vënë që nëse në fillim para një viti unë në 6 metra katror ishte një për lloj është 1 kilovat. Tani impiantet, teknologjia është përmirësuar dhe në 4 metra katror prodhohet 1 kilovat. Domethënë sipërfaqja që duhet për të instaluar këtë lloj impianti është më e vogël, domethënë sepse teknologjia vit pas viti domethënë përmirësohet dhe sepse shumë e rëndësishme se është një nga problemet kryesore është edhe sipërfaqja, sepse shumë biznese nuk kanë mundësi, domethënë nuk kanë sipërfaqe të mjaftueshme për të investuar te fotovoltaike sepse duan sipërfaqe goxha të mëdha. Një biles një nga kërkesat që kemi bërë edhe domethënë shoqata e Unionit Turistik Shqiptar që i bëri edhe një letër të hapur qeverisë ishte që të mos nëse bizneset kanë nevojë për më shumë kilovat të instaluar në bizneset e tyre mos të ketë kufi sepse aktualisht ligji lejon vetëm 500 kilovat instalim. Un për nevojat e mia nevojat e biznesit tim duhen 2 mega. Nuk kam arsye pse të futem si prodhues, domethënë të marr licenca, domethënë nuk mbarojnë kur burokracitë për marrjen e atyre licencave që ti je prodhues energji elektrike. Un i kam dua të instaloj impiant për vetëm për biznesin tim, por nuk më duhet më 500. Për nevojat e tua. Nuk më duhet 500 kilovat, por më duhen 2 mega. Edhe domethënë të jepet mundësia biznesit që të instaloj kështu lloj impiantesh të fuqishme, pasi duke parë që çdo ditë pjesa e energjisë elektrike është një gjë që nuk dihet se ku do përfundojë, qoftë tani. Kemi gjithmonë paqartësi dhe pasiguri. Pasiguri dhe përderisa vendi jone ka këtë lloj mundësi, nuk e shoh në një arsye që mos të stimuloj shteti dhe ose ta frenoj ta kufizoj domethënë prodhimin e energjisë elektrike për nevojat e biznesit deri në 500 kW në bazë të nevojave të biznesit, domethënë mos ket kufi kjo gjë. Ja kuptoj. Megjithatë zoti Fatos, ju nga marrja e këtij vendimi e deri më sot keni hasur në një problematik në realizimin e investimit në energjinë që prodhohet në matje në të gjithë hallën e procesit. Patjetër, sepse kemi edhe një problem tjetër, domethënë që kemi folur me ata që e kanë instaluar, është problemi që ka raste, unë nuk jam kjo rast, domethënë, por nëse unë do prodhoj një muaj më shumë energji elektrike se sa do konsumoj, bëhet matja mujore, që është shumë problem dhe ne kërkojmë përsëri ndryshimin në ligj që të bëhet matja vjetore, domethënë bilanci vjetor me qëllim që nëse unë prodhoj një muaj më shumë dhe muajin tjetër konsumoj dy fishin e saj, të bëhet që balancimit, domethënë mos futet në rrjet, por për llogaritë dhe për llogaritje e gjithë prodhimit që bën impiantit të llogaritit vjetore, që është një gjë shumë pozitive që unë s'kam se fut në rrjet ku unë konsumoj shumë herë më shumë se sa marr nga rrjeti. Një gjë shumë interesante do të thonë që përkërkojnë edhe sepse tham që jo çdo lloj biznesi ka mundësi të instaloj. Atëherë do të thonë në bashkëpunim edhe me OSHE-n, për shembull mund të instalohet për shembull 20-30 kilometra larg biznesit duke marr sipërfaqe tokë me qira, mund të investojnë impiante diku tjetër, të futet në për rrjetin e shpërndarjes dhe të thithet për llogaritjet, domethënë te harxhimi që bën biznesi im, domethënë pavarësisht se distanca është shumë e largë, sepse thash është nëse do zgjidhet edhe ky problem, do ta shikojmë që do kemi një përqendrim të biznesit në investimin e këtyre lloj impianteve, pasi thash që kosto që çdo biznes harxhon për energjinë elektrike është shumë e lartë dhe të gjithë do jenë të fokusuar për të bërë kështu lloj impiantesh, pasi
janë fitim prurse, sepse kemi, po themi, për 4-5 vjetë këthet një investim, është super gjë pozitive. Plus që kemi edhe çmime të rritura, edhe kjo distancë do shkurtohet, nëse do flasim që në muajin janar ne dim që është rritur, është dyfishuar energji elektrike për bizneset e mëdha, dhe pritet që në qeshor të trefishohet, do të thonë që është do jetë shumë alarmante, do jetë papërballueshme gati nga bizneset tona. E kuptoj. Pra, me pak fjalë dielli do të jetë biznesi dekadës. Po, po. Okej, okay, zoti Fatos, unë falenderoj që ndave me mua eksperiencën tënde dhe besoj ne do të rishihemi shumë shpesh për të folur tashmë për turizëm, se po nisim në sezonin turistik. Do jetë kënaqësi. Faleminderit. Nderuar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e tretë e emisionit.